në një akt të denjë për diktaturat ushtarake. Policia është futur me urdhrim politik të Edi Ramës në mjedise universitare me qëllim që të ndaloj protestën e studentëve. Fakultetet të ndryshme në vënd janë bërë dhe vazhdojnë edhe tani në këto momente skenat e një regjimi që pasi nuk i sundoj dot studentët me propagandë dhe me mashtrime, tani shkel hapur kushtetutën dhe ligjin për të nënshtruar studentët me presion policor brënda universiteteve. Partia Demokratike dënon me ashpërsi këtë akt të pa precedent në Shqipëri dhe paralajmëron të gjitha ata që urdhërojnë presionin policor ndaj studentëve se herët apo vonë të gjithë do të përgjigjen për para ligjit. Narkopolicia nuk duhet të guxojë të prek studentët pajisor dhe as të dhunoj mjediset universitare. Ligji për arsimin e lartë e ndalon rreptësisht hyrjen e policisë në fakultete, përveç se kur prania e tyre kërkohet nga drejtuesit në rastet e krimeve flagrante. Sikurse e shikoni, ligji numër 80/2015 për arsimin e lartë, neni 5.2.d, siguron jo vetëm pa prekshmërinë e ambienteve universitare, por dhe ndëshkimin për cënimin e kësaj pa prekshmërie në institucionet e arsimit të lartë. Por deri më tani, organet e drejtësisë nuk kanë ndërmarr as një veprim për të ndëshkuar shkeljen e hapur të pa prekshmërisë teritoriale të universiteteve nga narkopolicia politike e Edi Ramës. Gjithashtu, Partia Demokratike dënon ashpër deklaratën kërcënuese në orët e vona të mbrëmjes së policisë të shkruar nga vetë Edi Rama dhe e paralajmëron kryeministrin dhe të gjitha veglat e tij në polici se do të paguajnë për të gjitha kërcënimet e tyre për arrestimin apo për ndjekjen penale të studentëve. Partia Demokratike nuk do të harroj askënd që shke ligjin për llogaritë politike kriminale të Edi Ramës. Prania e palishme e policisë në universitete, si dhe shantazhet për përndjekje penale të studentëve, shënojnë fundin e propagandës së Edi Ramës, i cili çdo ditë e më shumë po përdor shtetin policor kundër kujdo që i rrezikon pushtetin. Duke përgëzuar të gjithë ata pedagogë që janë solidarizuar me protestën për një kaos të drejtë të studentëve, vërejmë me shumë keqardhje që në disa fakultete, drejtues të lartë dhe disa pedagogë janë vënë në shërbim të qeverisë duke ushtruar presione nga më të ndryshme mbi studentët, duke i kërcënuar me mungesa, me ngelje në provime apo me djegje diplome. Partia Demokratike i dënon me fort këto presione dhe i fton pedagogët të mos i shërbejnë një pushteti kriminal kundër interesave të studentëve. Partia Demokratike mbështet plotësisht protestën e studentëve deri në përmbushjen e çdo pike e kërkese të tyre. Partia Demokratike është e vendosur të anulloj ligjin e arsimit të lartë, si dhe ta bëj arsimin prioritet të prioriteteve, ta bëj arsimin prioritet kombëtar. Ju faleminderit.